25 years later, Kosovo shines as a resounding success and advocate for democratic values, embracing diversity, promoting multi-ethnicity, and advancing human rights for all. We have come a long way ever since, and we are witnessing an extraordinary and inspiring transformation. Our young republic has not only overcome the ravages of war, but has turned into an outstanding example of democracy in action, fueled by the vibrant spirit of our youth and the unwavering commitment of our people. Kosovo's global footprint in sports, the realm of music and film, and the burgeoning ICT sector, and equally so in science and innovation, driven by artists, sportspeople, innovators, students, entrepreneurs, and other professionals alike, is expanding and becoming more historic and impactful with every passing day. Each of these achievements encapsulates the essence of a people reborn. E Kosovës gjatë këtyre viteve. Në fakt, diçka do t'i lek ishte prelemëruar zonja Osmani dhe në një postim në rrjetin social Facebook se ku do të përqendrohet fjalimi i saj. Mirë, ndoshta në një moment tjetër dhe mund të komentojmë dhe fjalimin e zonjës Osmani pasi ajo ta ketë përfunduar. Dua të ndalemi pak tani zoti Haliti tek referendumi mbajtur një ditë më parë. Një referendum, rezultati të cilit mund të quhet dështim, pasi nuk është arritur pjesëmarrja e nevojshme 50 plus 1 për të shkarkuar, për të shkuar në zgjedhjet e jashtëzakonshme, ashtu si kurse e përcakton dhe ligji. Çfarë do të thotë si pas jush, si e lexoni ju këtë rezultat të këtij referendumi? Tani, unë dua të them që strukturat paralele në rastin e votimit të 21 prillit, patën një objektiv, asnjë serb të mos dalë në votime, dhe ata zhvilluan një aktivitet shumë të dendon, që do në tëtë shpi për shpi, lagje për lagje, që për t'i bindur serbët që të braktisin procesin e votimit duke hedhur poshtë pretendimet e kryeministrit Turku, Kurti, se lista serbe dhe qeveria Serbisë nuk kanë kontrolin e mëparshëm në veri. Dhe kjo është arsyeja që lista serbe po e konsideron që rezultat të tyre mos daljen e votuesve për të votuar, sepse lista serbe ka pretenduar vazhdimisht që ka 25.000 votues në veri dhe në fakt ky numër nuk është i vërtetë dhe ka qenë edhe një frikë nga lista serbe, por edhe nga Vuçi që nëse do dilnin serbe për të votuar referendumin, numri për 25.000 që duhej plotësuar me sipas përqindjeve që përcakton kushtetuta nuk do të realizohej dhe do dilte bluf ideja që janë 25.000. Kjo ka qenë synimi i tyne dhe qeveria serbe, si që i dini, ka tre kushte për normalizimin e situatës në veri: ruajtjen e dinarit, largimin e policisë dhe krijimin e asociacionit. Këto kërkesa ja ka thënë Vučić edhe në takimin e fundit të zotit Lajçak dhe nuk pritet të bëj asnjë lëshim. Pra, po më thoni që kjo ishte i pritshëm, gjithçka që do të ndodhte një ditë më parë ishte e pritshme. Unë e kam para pa mi bazën e informatave që kam dhe tani ju e dini që... Mi, po ishin vetë qytetarë, zoti Alit, ishin vetë qytetarët serbë të cilët në shkruan dhe një peticion për shkarkimin e kryetarëve aktual. Dhe më pasu dhe ndosë u shpallë dhe dita e votimin nga e KQZ-s. Qëfar ndodhi më pasë? Qytetarët e nënshkruan peticionin, por ata nuk e kishin parasysh këtë problemin tjetër, që nuk i kanë votat. Nuk mund të plotësojnë atë 50% e votave që duhet të japin për të shkarkuar kryetarët e komunave. Prandaj unë mendoj që kjo farë gjysëm telenovele politike në mes e përplasjes, në mes të Kosovës... Pra, telenovel, po nga kush e dirigjuar nga qeveria e Kosovës? Apo
apo nga të dyja palët janë duke luajt, duke bër lojën e vet, duke se telenovela është edhe kjo, kur ti e din sakt që nuk dalin në zgjedhje dhe të kanë thënë dhe ti i manë zjedet, qëka i thojnë kësa? I thojnë seriositet politik, i thojnë angazhim i duhur. Albin Kurti ishte i detyruar, kërkua nga bashkimi Europian që të mbajshin këto zjedje. Albin Kurti ishte i detyruar që të mbaj zjedjet, nësa referendumin e inicoj me idejnë që do të ndodhë, po besoj që edhe e ka para pa që do të ndodhë kështu si ishtë ndodhë. Pra ndaj unë po them që tani do tjetë një proces, një pjesa tjetër, do të thëja jo e telenovelës, por pjesa tjetër e obligimeve të dy arshme, që duhet pa tjetër që të mojnë zgjedhjet në veri. Por si do të mojnë zgjedhjet? A do të ketë, do të thënë, cilja është situata me zgjedhësit në veri. Sa zgjedhës janë dhe kush do të ketë të drejtë të kandidoj. Pra ne unë menoj që e mira së mirës do të ishte që të pastrohen listat zgjedhore, jo vetëm në veri, po në krejtë Kosovën, që ta dim se sa zgjedhës janë, që ta dim sa njerëz votojnë, dhe ta dim se kush do të hyjë në garë. Tani, shumica e kandidatëve të listës sërbska që kanë qenë edhe deputet, por edhe në asamblet komunale atje dhe kryetarët e komunave, nuk jetojnë në Kosovë, nuk jetojnë në teritorin ku se cilin e përfaqësojnë fund-fundit. Atër, a është normale që dikush tjetër të jetë deputet nga Kalevan, nga Nishin, nga Beogradi, ku jetojnë ata, dhe të përfaqësoj interesat e qytetarëve që jetojnë Kosovë. Mirë, zoti Haliti, problem, po, a do t'i heqë masat ndaj Kosovës bashkimi Europian, me qënësi ishte vendosur si kusht mbajtja këtyre zgjedhjeve, ato mbajtën, pavarësisht rezultatit, por u organizuan. Tani, qëndrimi është i qartë dhe i Amerikanëve dhe i Evropianëve, por unë nuk shofë ndë një shpejtim të kësaj që është, nuk shofë që dhe nuk e besoj që bashkimi Evropian do të veproj okus pokus me qenë se ne po themi, dhe pse po kemi dëshirë gjithë me jek masat, sepse askush nuk ka qipë, sepse procesi i marrjes e vendimeve është bërë në bazën e raportimeve që bëjnë, shërbimet e tyre të informimit, grupet të raportimeve që kanë ardhë në Kosovë për përcjellë zgjedhjet, qëndrimet politike të Kosovës, dhe gatishmërinë e Kosovës për t'i realizu marrëveshjen e Brukselit dhe Teohrit. Në qovë se s'ka gatishmëri, atëhere ju e dini që vendimet në kuadrët bashkimit evropian merren me unanimitet, dhe në qovë se s'ka unanimitet, nuk mund t'hiqen dhe to masa. Pra, po më thoni që edhe ky kusht, nuk do t'i shërbej Kosovës për heqen e sankcioneve? Po, unë besoj që do të kërkohet shpallja zgjedhjeve. Kushti tjetër i radhës do tjetë që të shpallën zgjedhjet dhe të mos merret parasysh që është ja referendumi. Po. Kështu unë e parashovë, nuk delë kështu, nështë ata i kanë regullu raportet me Albinin dhe ja je kundë sonte, me qenë se ka kërku më ramë Albinin që t'kishin në masat, me siguri që sonte ata s'kan me flejt gjithë natën dhe kanë me ndizhu Albinin. Por gjithësësi, për te ironisë, kjo do t'ishtë një lajmë shumë i mirë, zoti Haliti, për Kosovën. Sigurisht. Edhe një pyetje fundit, është zyrtare tashme që bashkimi Europian po e kushtëzon procesin integrues të Serbisë me normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën. A ka një ndryshim të qëndrimit të shtetë të bashkimit Europian për kundrejt Serbis më në fund? Ky është një lajmë i mirë, por këtë kusht e ka proklamu dhe Vučić, ka kohë që thotë që ne kemi kusht njohin e përbërësit. Po, me sa duke tani po bëhet zyrtare, pak të në po qarkullon gjatë kërorëve. Me siguri që ati ja kanë thënë,
ja kanë thënë, por se kanë bajt, se kanë pasë si qëndrim, është lajmi mirë për neve. Pa. Në qovë se është kjo. Unë mendoj që do mos dëshmërisht në rëthanat cilat është Balkani përëndimor, dhe duhej që të plëtsohen gjitha të kërkesa që ka bashkimi evropian, dhe të mos i metet mundësia një në spalë ose tjetër spalë për ta pelguar tjetërën për të bërë pjesë bashkimit evropian. Dhe parashikoni një ndryshim të qëndrimit të Vučić mbas këti kushtëzimi? Tane i varët shumë edhe nga qëndrimit e miqve të Vučićit, qëndrimeve të politikës në përgjithësi të Serbisë, por unë mendoj që Vučići ka të vështirë marrjen e këtij vendimi për faktin se ai e din shumë mirë që në momentin që ai do ta njeh pavarësinë e Kosovës de jure, do ta ketë vështirë të qëndroj kryeministri i Serbisë. E qartë. Mirë, ju falenderoj shumë zoti Haliti, falenderit shumë për intervistën që i ndat opinionet tuaja me ne. Do të shkojmë edhe një herë në seancën që po zhvillohet në Këshillin e Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, atë ku po flet tashmë dhe presidentja e Kosovës Vjosa Osmani. E dëgjojmë. Atëre, presim disa çaste derisa të dëgjojmë zonjën Osmani në fjalimin që ajo pambanë në Këshillin e Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, ku dhe njëherë ritheksoi që si kur ju kujtohë ndoshta, se të Kosovës jenë detyru që të mos dalin e serjet vendore vitin e kalumë, edhe dje e ofrumë qytetarve në të veriju të rastin që të zgjedhin kryetar të ri të komunave, faktikisht, kjo mundësi nuk për është si duhet për shkak të trystit nga adit orkestrume nga lista serbe dhe organizatat ilegale kriminale për kundër këtyre Svjetëve, Kosova i ka përmbajt vlerat e saj demokratike, duke demonstru pjekuni politikë të komtare. Ende ka kryetar shqiptar të komunave, edhe nëse kjo është të vërtejt, atër Vučićin duhet me falderu dhe një narrativ i cili propagohet nga Serbia është diskutimi për asociacionit. Komunëve sërbe, si do mos obligimit që të shkatrohen komunat strukturat ilegale. Dere tash Serbia nuk i ka përbush as njëna, mi po strukturat ilegale i ka kësim në ato paramilitare që bëjnë destabilizim dhe sulme nga qitë qimje. Mos batimi i marveshjeve, ashtë tash ma e mi dytë i Serbis dhe ashtë hipokrizi ku Serbia në mbanë në ligjerata për nevojën që ne ti përmbushim marveshjet, kur ata as një marveshje nuk e përmbushim. Sepse ka shumë që nuk janë stafur për tyne. Kur vjen puna të marvesha e Bruxellit e vitin 2023, ajo ka 11 nene, jo vetëm një. Mirë po para se qëko tukje, Vučići duhet qartësoj se a i planon marveshën e vitin 2023, si kur ka thonë qeverjeti në një letër se nuk i pranon të, dresa në emën të Kosovës, unë jam këtu për të përkushtu edhe njëherë para gjithë jush, si kur edhe shumë herë deri tash, se kemi ndërmend të implementojmë këtë marveshje shumë shpejt në plëtsi dhe pa asë një kur. Më lejoni që me sinqertë, një Vučić që për një mend përëngoset për qëtëtarët e ti në Kosovë, nuk është Vučić i cili shkon kundrejt antasimit të Kosovës në Këshillin e Evropës që është organizatë drejtave të njerëzit. Nëse qëllimi ti i mirëfillt është që ti trajtoj drejtat e serbëve në Kosovë që është pojimi ti, atëherë ai duhet me qenë advokati më i fuqishëm për pranimin e Kosovës në Këshillin e Evropës që do të thonë më shumë drejtat njerëzit për serb në Kosovë, jo më pak, më shumë për gjithë qytetarët e Kosovës, pa marrë parasysh etninë, fenë apo sfondet tjera. The
të dëlluar pjesëtarët e këtij këshilli. Kujtimet e luftës ende janë mendjet të shpirtat tonë që jemi këtu në këtë sallë, duke kërkuar fjalët e vërteta për të shpjeguar të vërtetën e botës. I kthehem Pepsi Krasniqi, që jetë Elhami Muçollit dhe Pari Hotit, që janë të ullura me mua këtu sot. The four members of my delegation, katër pjesëtare të delegacionit tim, gjithashtu edhe për femrat, meshkujt, rinjët dhe pleqët që janë me ne nga shtëpitë tyre.